Jam koni martuar, po s'kam pas fëmijë heq, tash për herë tretë po pres më baba. Ky gjykim akoma nuk ka përfunduar. Shpresoj që të kryhet sa më shpejt. A e përkro? Mbështet? Prokuria Themelore e Prishtinës ka shpalosur ankesën në gjykatën e apelit ndaj vendimit lirues për Bedri Krasniqen për vrasjen e 2 policëve në vitin 2004 në Pudujev. Në apel u shpalos edhe ankesa e mbrojtësit të Alban Dëzdarit, i cili në këtë çështje ishte dënuar me 8 vite burg për ndihmë në kryerjen e veprës penale vrasja. Të akuzuarit Bedri Krasniqi dhe Alban Dëzdari i kanë liruar nga akuza për veprën penale vrasje e rënd dhe vrasje e rënd tentativë, si dispozitimi faqen 2 të gjykimit të argëtuar, ndërsa të akuzuarin Alban Dëzdari i ka shpallur fajtor për veprën penale ndihmë në kryerjen e veprës penale vrasje nga Nimi Kryere dhe të njëjtin e ka gjykuar me dënim në burg në përzgjatje prej 8 viteve. Kundër këtij gjykimit, ankesë ka paraqitur Prokuria Speciale e Republikës Kosovës dhe atë vetëm se përket pjesës ndihmuese, për shkak të shkeljes esenciale të dispozitave të procedurës penale, dhe të hetimit gabuar dhe të plot gjendjes faktike dhe për shkak të shkeljes së ligjit penal. Prokuria Speciale i ka propozuar gjykatës së apelit që gjykimin e atakuar në pjesën liruese ta anulojë, ashtu që të akuzuar Bedri Krasniqi dhe Alban Dëzdari për këtë pjesë do të kthejë në një vendosje ose gjykimi në situatë tjetër të ndryshojë dhe të njëjtin të shpallë fajtor për vepra penale për të cilat janë akuzuar. Ankesë ka paraqitur dhe mbrojtësit e akuzuarit Alban Dëzdari, avokati prezant për Latika dhe të për të gjitha bazat arkivore, në propozim që ankesa e njëjtit të aprovohet nga gjykata e apelit, gjykimi janë kërkuar të anulohet dhe çështja të kthehet në vendosje apo gjykimi të ndryshojë dhe i mbrojturi i tij Alban Dëzdari të shkohet i pafajshëm. Gjykata në gjykimin e saj ka paraqitur gjendje faktike duke thënë në atë se Alban Dëzdari me 17 mars që vjen 21 vite më herët ka ndihmuar ndajën e vetë disa persona të tjerë për një ngjarje që ka ndodhur në Mitrovic të Velit, ngjarje që gjithë e dini se çka ka ndodhur, dhe thotë se ka ndihmuar transportimin e armëve, të cilat një më vonë kanë mundur me u përdorë nga disa persona në një rast tjetër me 23 mars, një më. Pra, nuk lëshohet në çështjen për të cilën është akuzuar Albani, për vrasje, bashkëkryer me shkëmbimin Bedriun, kush kanë qenë aty, por lëshohet e vërteton një gjendje faktike, thotë inekzistente, as logjikisht ka mund mendohet se po flasim për një më herët, thotë se ky është dashur një ditë që ato armë që janë rrezikshme në mund të përdoret në sa rrezikshme. Çka e lidh Alban Dëzdari me ngjarjen 23-it sipas gjykatës? Cila është lidhëmëria apo lidhja kauzale me ngjarjen e 17 marsit? Asnjë. Pra, gjykimi është tërësisht konfuz, sepse nuk ka prova, fakte me çka për të thuar që armët i pas kanë ndihmuar ky dajës vetë dhe të tjerë të transportohen deri në Mitrovic në datën 17 mars, po pas kanë përdorur në një ngjarje tjetër në datën 23 mars. E kuptoj ankesën e prokurorisë në drejtim të mbrojtërit tim Bedri Krasniqi për faktin se në të gjitha provat gjatë tërë shqyrtimit të gjyqësor paraprak me asnjë provë e cila është administruar të gjitha në këtë vend nuk është vërtetuar pajësia e të mbrojtërit tim Bedri Krasniqi, mirë po është vërtetuar pa pajësia e tij. Para trupit gjykues të apelit, mundësi për deklarim paten edhe Krasniqi dhe Dëzdari. Atëherë i pandeuri Bedri. Edhe shpresoj që të kryhet ky gjykim ose gati në dekat për bëhet. Kur ka fillu ky gjykim, jam koni martuar, po s'kam pas fëmijë heq, tash për herë tretë po pres më baba. Ky gjykim akoma nuk ka përfunduar. Shpresoj që të kryhet sa më shpejt, ndërsa javën e avokatit. Do të me propozim që ankesa e prokurorisë të refuzohet. Pandeuri Alban. E dëgjova avokatin tonë që ka foli, a e përkro? Mbështet? A ki ti vetë diçka me deklaruar? Kur gjërësh?